Zona, just tut cani, pasha zoti ne kalova. Yes! Oh, yes! Oh, yes! Oh, fuck! Hajte shëqyr. Shako, pare që... Ku jeni shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV. Unë jam Gafi edhe sot jena të e bo një gar... Oh, qëfar kjera, motora pa s'ka të marru me kjera. Jena të lujt gara me motora, jena këtu me Mecin, me Shukin, me Kanin edhe me Endritin. Ku du t'me shku? Ku du t'me shku? Ha, knej. Maj, që gjeta fu ka dzojt. Këtu në maj. Unë e sa për shosh që gjeta me njerë ka dzojt. Opa, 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 opa. Vesh më styni, ka vend për gjithë. Ka vend për të gjithë, vetë më styni, mire ka. Kush e ka marrë motorin e ka dalë që më bala. O, zot, që omër kjo? O, vatë jo maj mirë i për që to. Që kura, qëra, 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 Ik shuki. Çfarë motori ka marr? Shuki gjatë morën. Çfarë motori ka marr? Asit gat që sun. Shuki. Unë mora bati maçiti çfarë? E po tash, lepi ato. Shuki i parë. Shuki. A mund ta imagjinoni? Apo më duket ta puni me shuki i parë. Bale ja nisën këto, më mor mend më këtu. Bra. Bra. Shuki pse më çiti jashtë? Puta. Po. Ju shkum çit po zotit. Po, lojm qitëm shtivë në gra. Kurash ma kështu, hej. Mapa o katastrofë është mapa. Aj, qaj more qëto burë në shkolla me mundzitë. Isti burë. Edhe shkolla ka keqë kini me po do liqë ka ta shkurvim. Do taksi, ju marrë. Unë alojem shkolla, hej. Au. Që mërë edhe Valrajt pas ka, me motor kur Valrajt pas nga po? A besoni ajo? Po që ta o ma i mirë i bati. A urzove? Yes. O, lune! Op, op, op. Oh, oh, ku ku ka kjo? Qysh ku ka që kjo, si m'ka kuptaj. Wow. Lifti qënë dheja ati. Far lift, mare, kush pja rast lift. Mëse ku ima dhe ti... O, bat, di, buru në desh t'aj marë që atë bati ma zgjidhi këto. Ma në desh t'aj po. Ku o lifti, mare, ku o lifti? Ha, që ku ku ka? Du s'ka me pri, me pri. Me pri për dhe lifti qënë. Hajde, hajde, po shetitim në përpyje. Du s'ta ujku, së është aty. Uj, shka po bënë që po presim me edhë treni. Treni a lifti tash këtu. E, lifti e, që kjo sa një shko kjo. Lift po thirët. Hajde. Ho, lifti. Ho! Kani që shkaro. Ani boni, wuf! O, qëvar flake po ju pres. O, o, u do t'me i... Kani, ka dole, kani. Ka dole, kani këtu më qitë poshtë. O, s'ka këtu ato, në shpejt u shmë shku. U përshke përra konë për kruë, Salbo. Oha, oha, oha. A që të do të me hina? Kuku. Po, vëlla. Kuku. Shka kuva mërë kjo sen kështu? Mërë mes, mërë mes, të isha mërë motorin e mirë. Po, digje më më flak. Rash posht. Ej. Mërë, cka ka më zvek. Shumë, shumë është të zosh për ndryt atje. Rashe. Tua? Kuku. Ajde. Ma shuku të shuku. Bati jo maj mirë për qëto sen e burë. Po po e ta rofio, ta ka rekomandu batin që ty. Kuku. Mo mëre që është diqa. O zot, qka o mëre kjo? O, e kryba. Ajde, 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 ajde. O, ma. Kani, atë petëm që tu kani, ha? O, ha. Na dit dëshmorë që dojnë. Bra, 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 bra. O, për kak, be, për rash. Ara, ha. E ta është... Ha... Unë e kani... Bra... Sonte i kena këto... Ti kani paq sonte, eh? Ku duhet në shumë e qek? Jo, bëja, qek, qek, qek... Ha? Sa e në aty që atë ko ka qëtu? O... Qa mu ka zgjidh kjo motor mërë burë kështu? Shka mërë kjo... Pritë, pritë liftin, me ci? Spo muj bre burë kjo me gumat noja... E, s'do t'mu goti që tu, eh? E ndrit pas ke ra? Jo, mërë... E ndrit e kryvi, e pa? Që ku jam? Ja, dhe une, qëtu jam e ty e ndrit? Më sy pjesë të të gjithë t'i kishe që t'pap. Më sy! Unë e hypa për veti. Aaaa! Hypa hamamin hypa. Po duka milion një rrën një tjetëri. Ka dhale kani! Shuta! Ma më sy tash, më sy për gafi. Shka u gjove për zhe për gafi. Qita posht! Oooo! Rash edhe une. Ku s'ka pluma në esend kisha kalzun. Tamam, tamam ti hypa amin qita jasht. O burr, a dhe pashpunojmë si... Ej, a dhe mo kryni, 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 se se ka me lift që. A, pritëse me krysh. O, prite liftin, o, mec. Qërë lifti, mërë? A, lëte lifti, po ka... Heta, të vizin ato shkallë. Endrita, po shkësha e eca, une.
Prit, prit, më së mështy, më së mështy tash. Hajde. Bashkëpunojmë shtu, prit tash. Prit, mo. Kani ka dole! Qe, ra, ra e ndriti. Aji, s'ki shans. S'ki shans, tash e shojsh. Ajë ceshe. A tash. Ma në fund! Zorko. Edhe në fund, edhe tja? Po, sa në aty që kini më vjekqë. Mere vetë, të ishe map më të ronë, s'ki lutë, alo. Kalcoj gati. Po, veç motorin e keqe ku marrë. Ej, kur gjo soja, ta shka keni me prit, shka keni përjetu këtu. Ej, ka dole më sushtinë në pasha loj. Ajde beren. Kush ka i dhe të shkoni pori? Po dhe? Shpo bom plaka e. Mësëm thuj. Bravo. Hajde, edhe pak. Eca unë, Endrit, eca unë. Edhe unë, kurqini. Kurqini. Yes! Për negrin, për këm pështu. A, unë eca, valla. Bra, hajde. Ta këqujem shka për nga prejt tash. Kërke, a kujtë atë? Ha, shkop. Për ma stejëm. O, pas stejëm. Kuku. Qëkë motorë jam i shpejt, bu. Hajde. Oba! Ha, pas ka nëjësan interesant. Valla, qako tash të unë? Super, me që gjatë nukime me të flisht. Se? A, tash të kalzoj, vëtëm shkota, tash të rëzohë, shkret, dalë shpilohës. Tash ata mesin të unë. Shuki që e të bo mërgur, që e ishe si pa kry, po e në mërgur. Njeri pa kry. Po të? Që aty nëse si të shoni rëndë, si kërru në edhe gafi e hani. Po, e hani, valla na bashkë punohëm që aty edhe e kryvëm. A e kryve t'jendri të ja? Wow! Shok, që si, wall ride i kur s'ku mbo, dhe më thënë me i që si cuba, që si në kuba. A e mura qek po një, po. Që me pështit kërra ban? Kur me motor s'ku mbo, wall ride. A, met, se met, hes për pora, o met. Mo! Esë, su po të këshirë i zemë. Hajde. Sazor. Hajde. Sazor më këtë. Oho! Ku mërë që këpëj? Shumë ganga. Ku o finishi mërë? Dallë më delë kur. Ku mërë finishi? Shumë e që jenë dy lapja. Jo, valla, unë e kryva. Më dogët se e kryva. Ku ko ka finishi? O, mo, o, ku shke... O, met! Se me met! A të shiro, no? Asë më po prita. A, po të fka me këty në finish. Se me këtu është bërë. E, a fa dhe shumë jo pishtuit. O, është nuk unë e deshta me qonë, për t'ju ngulli, bërë. Endrit, pasëm thuj që e ki kryë, Endrit. Yes! Pash, online, e kryë me finisha? Jo, me shfarë. Po du f'kan finish me fluturu, ej. Me fluturu po du kanë, në finish. Me pes. A pëdo një pari, a pëdo në pri. Ajde, shkoj. Që më bursot të mhec mu kjo. Kani, shkoj. Pa pas ka nalë të t'u opu. Kuku, shkomër kjo. A, o. Ja, ja, s'ka shantat, për duhet me kliturru me 5 atje. Në finish. Mua, bre. Ja, s'ki shant. Po thua? Qar motori, pëse se marrë shane. O, ja, ba, mu kajt nona. Duhet me bleqet batin me shkum finish. Në fakt, kur ta kryp garen. Me ble me bo kustan. A, hiri për shuki. Finish jo, shumë i zoshëm t'jema. Mriva me latë finish. Ai, mriva me mamin. Kishit me mbri mos se çikë ky motor shumë i gjatë ja, komunë. Ja, ja. Desa bana që të finishin sun kena me mbri. Jo, ma. Po valla. A di ç'i shoh? Do të me pes me shkum finish. A do me fluturu të finish? Po do të me fluturu. Unë s'po muj me hi aty te lifti, shumë i gjon motori, aaaa. Edhe po ma shtyp. Vetëm tejen më tan. Jo, po jo, po mush me hipa, mos tuaj. Do. Po më shtyn. Ku që ku përshkajane, këtë tjetër ka. Edhe une. Me një mole ju. Shumë zorë për ju kalëzaj. Edhe ky sot umet shpejt, ky katastrof. Erdëm. A që të e kryeni. Erdëm ka me të mo. Ha, që një tërë paska. Qa përshë se është gjionë kur? Ara. A përshë se është i gjionë? Qëkojt marri shok shpejtësi se kur qysh su në krymë. Ta të përshku tash. Hajde. Ku për pak. Posh zotin. Masha Allah. Kuku e. Ja, shumë i gjonë që këj me tërë. Una me thonë për një hap. Ja be, mo be. Hajde i shala që ta shumë e mujnë, hajde. Hajde. Qa gjo se kini kryu. Jo, finish jo shumë i zoshë, ma i zoshë të pisa ty ku je. Më zboj i gare. Valoj po, aaa. E kryjte une, bëtë se shkua. Hajde. Hajde bravo. Mo bre, hajde bre. Aaaa. Ja s'ko shumët. Shumë zor. Mi ka. Shkallu më bre. Që si duhet në dujnë atë, zor. Shumë zor.
Finishi që ka me zgatë shumë. A i bëllë mirë në boni aty mere një batin? Ju, jo, motora 3. A, ty tha bati, jo njerë, për 100 njerë ka thënë. Yes! O, e ka kryke. A ma strobove që tasha? E ka kry, valla e ka kry, ej. A që e shini? Që kryve mërë burë? Zdi jazvat parzhalo. Kaaa. Paru që kom e donë. Që shë kryve mërë? Që të do të me shku magi kënera? Esë vetëm të nalte dhe baje 5. Edhe i ka kënë që të nalte, a? Te flaka, po? Finish, jo, e ti ko, hi hi. Ruk lepo sa vicit. Uff, anë të këshu ju shukin? Ja, më, s'ka shokin. Ofer kesh. A dhe shukin më këtë këtë. Bravo, Endrik, valoj, bravo. Ej. S'ka daj. E ti t'u ka një fore, për me jaut motori gaz. Ka dole, t'ash. Ta për, për mull. Hajde. Jes, jepi. Shukani. Jepi. S'munësh. Kani, shko me shpici edhe pra ke 5, pi tjela ose aty. A po din qysh? Qyra me burë qysh pa e këthen? Me 5, ja qon rrutën, pi tjela. Sebe po ma e këthen bre, sebe pe këthen qështu bre. Hajde, hajde. Mo bre, mo bre. Me ke me 5, me 5, 5. Një 5 herë e kryva. Hajde. Jepi. Qasht, mo e me 5, me o, dë, ndreqe. Qashtu. Hajde, jepi. Qashtu, këtë anej, këtë anej me 5. Këtë atash anej me 5, qashtu, këtë jepi anej me 5, qashtu. A përshë që është pëthën? Shkoha, në të ndetit. O, qfar motori i gjonë që është tërshet mërë burë. A po ku shkoha, Andrit? Po, e pash, në të këqy me cinko me të. Me cinko të shkallë, a shko din qash? Jepi, mosunar, iq, iq kani. Shkoj. Hajde, shkova ve, shkova gjithas, ne shkova, iq. Shkoj, kush okej. Kaj ka bom bre bac. Po duas me provu mu vas? A bol mos të draza su mara. Ani shko që e finishit pa anej, dhe. Shko të atakujen. Mavre. O, kthe o nash. A kani. O, for finishja? O, jena, po kena menë finish o burë. Ti mu që me në mërri 5 herë. Po, ju ne, po... E zuna, gjështu t'ka një pasha zoti në kalova! Yes! Oh, fuck! Ajte, shëqyr! Shako, mërri? Qashtu, pështujt me rez, pështujt me rez, kani. Futja, me rez, me rez. Ale, me se mu që me në zonti. A ti shku... Po, ju ne, ajte, s'ka tërë ka në fund. Isha Allah kryet kjo që tash. So, ka din... Isha Allah dërë fakinga, ka dërë fakinga, ja. Ishola, DDF se ullolla që të të nejtë. Ishola ka të fucking. Ka bra, u kryt, DDF King, hajde shok. Qashtu këna dosht. E gafi e kalu. Jo marrë qëparti, as qatë mense ko. As qatë mense ko me kry bile. E se shumë let gafi, shko gje. E hamburgera është kashet. Dëjnë, beci, bro, dëjnë tash. Shumë kodaj është gafi. Dëjnë qëtu në fund erda, ma shumë, ja. A qa ban veci, zhubi motori. Edhe as gom. Ja kolli gumën bërë. Zërbi më të ure dhe të komë të mërë. Ja, ej, edhe kani, edhe... Aje kryvje. O, marë. Ja... Miro gafi. Të në fëkin. Miro është. Ja, i... Mos me lu një ranin vetën. Asë, isku që bile bashkë me kingë të në fë. Une dhe meci të në fë. Bravo. Meci, une ti jena... Bosat jena, nuk jena... Po veç po më vjeni nati se... U bone ti të në fë, se të në fë kingë e mune. Ani taj, ma lësh rrinë edhe e hamami që u kon shumë e sot me fundi. Ma mene që ka përqy që se do një alo që sigara vetëm shkoni bo një like dhe share në Facebook me në ndimu krejtve, jo vetëm neve. Po krejtve, ju dojna shumë, puqe keni. A keni se më për fund me thëmë? Puqe keni. Shemi në video në radhës shumë shpejt, kaloni mirë. Shemi gati.